айжак чечес поешон чеш ка дүсүт ка малкан. И малков ческан бараз жембита. Оште па фалш ме. Ти жита се верите не пасишме. Аз нера нук фалет. Аз позит да се позит. Нук кан чен тендер жечме. Пробал категорис мат шайнд. Të luftës së ushtrisë të ardhmë të Kosovës, një luftë që është sui generis në historinë botërore, një luftë e pastër dhe e kristalt. Mos me pas qenë e tillë, ju e dini fort mirë që ushtria shlindimtare e Kosovës nuk e kishë bërë aleate NATO-n superfuqinë botërore. Nuk e kishë bërë. E ka bërë dhe tash për budallakit tona, për papërgjithësit tona, sot në Tribunalin e Drejtësisë Ndërkombëtare të Hagës, tallën me neve dhe me luftëtarët e lirisë, me kreun e ushtrisë lindimtare të Kosovës që i kanë prirë procese më të rënda të historisë në 30 vjetësh. Ata vetë kanë qenë në pushtet. E kriminalët shëtisin të lirë. Vetë kanë qenë në pushtet ata. Kanë qenë, po thjesht nuk e kanë marrë seriozisht këtë punë. Dhe pyet në përshambull fjala vjen, kur do që t'ju vije mundësia me pyet ish kryeministrin Haradina, është shumë interes me ditë opinioni. Ndërsa ishte kryeministr, i ka marrë 110 libra të tila, dhe pak para se më u shkarku, o shku me u shpërnda në kuvendin e Republikës Kosovës këtë libër në gjithë deputetve nga një, sepse flitej për një rezolut që do të miratoj nga anë e kuvendit Republikës Kosovës për gjenocidin serbi shqiptarët. Dhe imagjinoni faktin që nuk e kanë leju administrata kuvendit Republikës Kosovës shpërndarjen e këtij libri.